Punonjës i të angazhuar nga kompani që punojnë në koridorin 8 mbi fshatrat Banjice Poshme dhe Epërme sot u bllokuan nga anë e banorëve të këtyre dy fshatrave. Rruga u bllokua herët në mëngjes derisa punonjësit ishin duke shkuar në punë. Bllokimi do zgjas deri në ditën e shtunë. Banorët e këtyre dy fshatrave kanë nisur protestën që para dy muajsh pasi nuk duan të shesin tokën e tyre, sepse siç ata theksojnë, ajo nuk blihet për të kaluar trasea e koridorit, por për ndërtimin e kampeve për punonjësit, ndërsa e njëjta pastaj do çitet nga shteti për ndërtim të pompave të benzinës apo objekte hotelerike. Kemi bllokuar rrugët për punëtorët, u bë përmi se di muaj. Pesta protestuasit, asni fjal nuk kemi marrë për qeverie kur një sen hiq. Veç gjën të bënda për programe shohë. Karshi e kemi që këtu ushtrien, deri që kufejt ushtrien që është deri që telat, ma t'i që struja zen. Edhe ato kanë marrë t'i që pi neve, pi babalarve ton, ta i dikush dhe një bëllik bashkë o bë gazdaje. Plus këto miret komplet që toka, karshi që kemi, edhe plus karshit në tanën tjetër që përdorim në mas pakti që jetojmë, që fmi jetojmë, edhe bajnica e për bajnica poshtë, as gur vetimi, as anacitimi, as kur qoskimi, vetëm me bujksien jetojmë. Banorët të mbeten në qëndrimin e tyre se nuk kanë tokë për të shitur për asnjë çmim. Abdyla Qim Asipi thotë se nëse kompanit kanë nevojë për kampe për punëtorët e tyre, le t'i ndërtojnë të njëjta të ish kazermat ushtarake, e jo mbi tokat e tyre bujqësore me të cilën ata sigurojnë të ardhurat për familjen. Asnjëherë nuk bisedohet. Ata thanë fillim dezinformacija. Fillim thanë që do marrin me qira. Me qira. E lanë të e thonë jo, deponi jo. Aqvend jo, e në me kira. Muna të dalin karshi, mund dalin ushtria, që ku e kimi karshi, ashto ka në mate për, e në ajo ashto ka jonë. Për një paket cigare kanë marrë për babalarve tonë. A të i këto, isë të marrin për dy paket malbora. Marrë e madhe. E në as kush më thkejet neve të kalzon e kur një sen hiqë, se që gjonë të bo. Protesta e paralajmëruar vetëm 3 ditë me bllokim total të rrugës, nëse nuk vjen ndonjë përgjigje nga ana e shtetit, mund të zgjasë edhe me muaj të tërë, thot Asipi. Sot e kemi 3 ditë. Pa ndërprerje. Si më marrin masa, jo 3 ditë, 3 javë, 3 muaj, që këto do fina rrugave nuk lirojmë. Lëvin me specialci, lë në vrasin. Nuk është problem hiç. Asipi sqaroi se në protest ka më pak banor se herëve tjera pasi rrugën do ta mbajnë të bllokuar tërkohon, për çka ata do të jenë aty grupe dhe në turne. Ndërkohë banorët thonë se nga muaj mars do të fillojnë me të mbjellurat bujqësore dhe u apelojnë institucioneve kompetente që sa më parë të dalin dhe të ulen e të gjejnë zgjidhje të përbashkët. Ndryshe kjo ishte protesta e 5-të e banorëve të këtyre dy fshatrave, të cilat filluan menjëherë pas dërgimit të vendimeve të plotfuqishme se toka e tyre merret nga ana e shtetit me çmim prej 10 euro për metër katror për nevojat e korridorit 8.